Përshëndetje, atëherë mi mëngjes edhe ju, siç e that, ka nisur me një aksident të rënd ngjarja sot në qytetin e Beratit, ku konkretisht diçka ka ndodhur në bashkinë e Urës Vajgurore në një sim vendore, ku pranë fshatit Pashalli, ku shumë pranë një gurore, mësohet se një mikrobus me targa A705L, i cili drejtohej nga shtetasi me inicialet YP, banues nga Ura Vajgurore, ka dalë nga rruga të shqyrtuar. Nga informacionet e para që bëhen me dije këtu nga drejtoria e policisë së qarkut Beratit, mësohet se mikrobusi ishte nisur në drejtim të qytetit të Lushnjes. Si pasojë e këtij aksidenti, ka gjetur vdekjen e menjëhershme shtetasia me inicialet YV, e cila ishte 54 vjeçë banuese nga qyteti i Beratit. Së bashku me të që ndodhen në mikrobus, ka ngelur i plagosur let bashkëshorti i saj, i cili është 60 vjeçë shtetasi me inicialet V. I cili aktualisht në këto momente që ne flasim së bashku ndodhet në spitalin e Beratit, ku fatmirësisht lajmi i mirë që ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë që ende nuk bëhet e ditur nëse në mikrobusin që shkonte në drejtim të qytetit të Lushnjës ka qenë persona të tjerë, pasi ka qenë banorët e rastit, ata kalimtarët e rastit që i kanë marrë të plagosur dhe e kanë përsjellë drejt spitalit të Beratit, ndërkohë që për momentin nga informacionet që un kam, nuk bëhet e ditur nëse në spitalin e Beratit ka ardhur ndonjë plagosur tjetër. Ndërkohë që me shpejtësi drejt vendit të ngjarjes kanë mbritur ekspertët e policisë qarkullimit rrugor, të cilët më njëherë kanë nisur hetimet e para për të mësuar në lidhje me shkaqet e këtij aksidenti. Drejtuesi i mjetit ndërkohë mësohet të shoqëruar pranë organit blu këtu në policinë e Beratit, ku kanë nisur tashmë dhe hetimet për të mësuar gjithçka në lidhje me këtë aksident. Nga informacionet e para mësohet se rruga ka qenë relativisht e mirë dhe nuk ka pasur probleme, të cilat mund të hedhin dyshimet e para në lidhje me cilësinë e rrugës që mund të qenë shkaki i këtij aksidenti. Gjithsesi do të kemi informacionet të ndeshme në horët në vijim për të informuar në lidhje me këtë ngjarje. Unë nuk e di nëse ju kishit diçka tjetër.